vetë një të në qështje. Urdhro, Tahiri, po. Shto, po, se pyte ishte koqa specifike, a unë i makme në skrivu e vullimin, dhe po më nëna pak me ilon disa, por a unë në 14 mars e kam dërgu një raport në kuvend, kemi qenë bashkë me Ariana Musliu Shosh nga PDK-ja, sa ndër s'pat mujt morë me Arbenin, dhe një ndër qështje që i kam thonë ka qenë prioriteti i këti institucioni aktualisht është Ukraina dhe vetëm Ukraina. Edhe ka ndodhë shumë zhvillime. Zhvillimi i parë është, po i me thonë edhe veprimet që i kemi marë si Kosovë, rezoluta në kuvendin e Kosovës për Ukrajinë, vendimi për me i marë gazetarë, vendimi me i pranu 5.000 njerës, masanej, qasja proaktive dhe Ukrajinës ka lujt rëllë të malë me zbut këtë qështë. Pastaj, ka posë angazhim të drejtë për drejtë të grupit, veçanti Saronda dhe Arbeni dhe Emisi që kanë qenë në aktivitete më shumë në komisionin që kanë qenë më heret, për me bo argumentimin. Aplikimi ka qenë sfide male, ka po qëri që kanë konë mos aplikoni. Aplikimi ka tregu vendoshmërin të orë. Pastaj, një element shumë i rëndësishëm që e blersoj është momentumi i reflektimit të vendeve mike në veçantit të grupime politike. Dhe këto është bërë një punë e madhe prej kolegëve. Tani, jemi në një situatë ku mo jënë vendimet të këtë ministrit e punëve të jashtëve, jënë vendimet të delegacionet, dhe këto vendime mu mjopin shumë shpres. Mirë po, me të vërtet ko e ndë shumë punë për të bërë socialimi një deputeti një kurton nga Ukraina ishte i jashtëzakonshëm. Pastaj, se cili deputet që e ka marrë fjallën, a ishte ai për shembull i vendeve mosnjoje, grek, apo të vendeve tjera, i ju kanë referu Kosovës si pjesë e barabartë e vendeve Ballkanit Perëndimor tek raporti Papandreou. Pastaj ne po të takime vetë me delegacionin Gjerman, patë Saronda me Nisin, pasaj unë e Arbeni dhe Nisin, patë me takime delegacionin Ukrajinas, ne se li kemë tri takime paradite, pasaj mazit është Edi Rama, që që puna do të me ndohë, një për momentum një është i mirë. Në këtë momentum do të investohë, mi kretë kemi edhe kështetje për vendeve, një kemë mirë, po do të investini me qenë. Edi Rama, nesër do t'jetë? Po, në ora 3 gjyës. Qëfar, do t'ketë fjallim? Po, do t'i drejtojt asamblejës parlamentare në ministri Rama nesër. Oke, a është koordinuar fjallimi? A keni DNI se qëfar do t'jetë? Jo, ne nuk, personalisht nuk e di, është koordinuar me Saronda si Kryesus, apo Arbeni. Do t'ketë së njësër. Mirë po, nuk kam një uri, vetëm e disën të gjithë dhe... Mos ndoshta Tahiri dhe Gashi jam duke kërkuar, mos ndoshta unë jam duke kërkuar shumë koordinim me shumë palve. Për koreksi, ka shtë adhesh një fjalli, për koreksi, delegacioni Shqipënis në ndimër, përshka që në njësë delegacion, ka që në faktë delegacion tjetër nga Shqipëria, dhe kemi bashkëpunim shumë të ngushtë të vjetë në delegacionin e Shqipëris, që e ti falenderoj. Dhe në më thonë gjatë që në posë, kemi edhe gjatë posë në Strasburg, kemi deputetët të tjerë që përpacojnë në faktë dhe jam pjesë të delegacionet dhe tjera si që kemi deputetë në